E zem është një pallati dy mishit i kanë 23% nga vlera e referencës që shteti e njeh. Po. E zem për shembull është 1 milion lek referenca, zbritet 230 mijë lek. Të po them që ta kuptojnë edhe të tjerë, po them po zemi shumë kot 1 milion. Po, eksakt. Nëse ne kemi një pallatë dy mishit që është hipotekuar në vitin 2000. Po. Se varet kur del certifikata e parë. Pikërisht, sepse nëse është ka përfunduar vitin 2000 dhe është hipotekuar në vitin 2005, atëherë do llogaritet nga 2005, jo nga viti 2000. Dhe do zbritet pjesa e diferencës, nëse jemi 2024 minus 2005 19% e vlerës së referencës. Por kjo është në rastet në moment kur prona nuk e arrin vlerën e referencës. Pra ti e ke të drejtë ta përdorësh të mekanizëm, por nuk e ke detyrim ta përdorësh të mekanizëm. Kjo është e drejta jote si shitës në momentin që vlera e pronës nuk e arrin çmimin e referencës dhe për mos u ngarkuar me një bar fiskale më tepër, okay, të lejohet korrigjimi i çmimit të shitjes.